Zyra Mitsotakis merr masa në kohë rekord i shpëton jetën 19 vjeçares shqiptare nga Puka, ja çfarë ndodhi. Zyra emergjencave sociale në Greqi ka shpëtuar jetën një migrante nga Puka që jeton në Mikonos. Jeta e migrantes shqiptare nga Puka 19 vjeçares Adelina Gjeloshi, e cila kishte pësuar një përkeqësim të papritur të shëndetit të saj, sipas të afërmve ishte në fije të perit. Që jeta e migrantes, 7 zan, 7 muajshe, të mos rrezikohej, ajo duhet transportuar me urgjencë në një nga spitalet më të mira të Greqisë, por mbi zotrimi i motit të keq nuk lejonte fluturimin e helikopterëve dhe transportin e saj në klinikat e specializuara. Por sapo Zyra e kryeministrit të Greqisë është njoftuar me rastin në fjalë nga kryebashkiaku i Mikonos. Ai ka urdhëruar që të vijë në dispozicion për të transportuar emigrantë shqiptare avionin qeveritar në një kohë mjaft të shkurtër. Avioni qeveritar sikurse kishte urdhëruar kryeministri grek. Ka shkuar dhe ka mundur të transportojë drejt spitalit emigrantë shqiptare nga Puka për në spitalin Aleksandra në Athinë. Fal solidaritetit të treguar dhe ndërhyrjes së specializuar në klinikën e spitalit Athinë, emigrantja shqiptare nga Puka e ka kaluar rrezikun. Të afërmit e saj dhe komuniteti shqiptar që jeton dhe punon në Mikonoj kanë shprehur mirënjohje për këtë gest kryebashkiaku të ishullit grek si dhe kryeministrit Mitsotakis.